pa dyshim që festa e Bajramit nuk mund të festohet pa baklav. Pra, baklava është lezeti i kësaj feste. Ekzistojnë shumë lloje të ndryshme të recetave, por sot do të mësojmë një recetë unike të përgatitur me dashuri nga duart e Ajtene Mehmeti. Një baklavë rëllajt më ndryshe se të tjerat. Sot kena vendosur me bo baklava tradicionale, pavarësisht se kemi lloje torta shumë lloje, po baklava mos na mungojnë në pjatat tona. Sot kena vendosur me bo baklavën rëllajt, përbërësit janë vetë qumshti vaji edhe mili. Tash përja fillojmë. Baklava merë ko një orë vetëm për me hullu, po për pjekje është 2 orë. Këto baklavat kena fillu tasht për me këtë me ndru pak modelet, i kemi këtë formën, po dhe kjo shkon shumë, kemi kërkesa të mdoja, po tasht kemi kërkesa edhe ma shumë formë rollade. Sot kena vendosën, mësë janë kërkesat shumë të mdoja, i kemi të bojmë rollade. Tash po fillojmë me këtë presedurën e qismë vajen, qumsht, po të na është sekreti nuk përdorim peciva në baklava. Për atë arsia janë shumë matë qëshme. Të gjishëve tona i kemi baklavat që i hollojmë vetëm ka një petë edhe i termi petët. Ajo baklav e gjishëve tona janë kjo edhe këtoa, vetëm rëllat është në këtë modën, tash matri, kërkeset matrija i kemi. Tash e trashmi brumin për mi bërë dojtë në formë dhe për mi holluon. Baklavat im ka treguar nona ime, ka bo baklavat shumë të shishme, në konë shumë të kërkume, edhe une pasaj këmë vazhduon. Shumë ere këmë qenë mosh, po normal si atare së mujtë në maru baklava së kur të ashtë që kam edhe përvoj ma të male. Tash po filloj me mshilën e rrënës, këto kemi përbërset ora, keksa edhe kokos. Tash dhe mshilën edhe e marim e bëjmë këtë formën edhe i bëjmë rënditja. Tëri tash të hullum, tash e bëjmë rënditjen, po filloj me preljen. Prelja është shumë thjesht, në qëtë formë dalin 25 copa. I kemi, do me thonën, 5 rinda me 25 copa. Pasi që u kry procesi i të hullumës, i preljes, tash vetëm në kam jetër me jaqit margarinën. Margarinë që sajnë i shkon 200 gram. Pasi që u kry procesi i margarinës, tash këna me vendosën në furë. Për 2 orë, baklavën e kemi të gatshme. Për fillim është 170 gradë, 10 minuta, 10 minuta e nëmi 120 gradë, edhe për 2 orë është e gatshme. Pas 2 ore, baklava u pjek, tash fillojmë me preseturën e shërbetit. Njëroj festën e Vetër Bajramit, me pasë shëndet, lëmëtori, harmoni, në familje. Shpresoj që kam ju përgjë receta